Ja, kjo është dështimi i madh i elitës politike amerikane, sepse për më shumë se një vit e gjysmë, dy, po duke qartë asaj që presidenti Biden ishte gati në telekomand. Dhe që kur që vitin e kaluar, kur dolën ato pusullat e orientimit dhe dolën, si thash, gafat e para, njerëzit po thoshin kur del kështu nëpër konventa, konferenca, samite, takime të mëdha, imagjinojnë ai çfarë bën ai në zyrën e vet. Edhe me të vërtetë ky është i debat që është ka lindur edhe ka lulëzuar që vitin e kaluar për a ka ky mundësi ose ka ato kapacitete për ta bërë dhe është e paimagjinueshme që një elitë tërë politike e demokrate plus edhe një entourazh mediatik pranë demokratëve e kanë maskuar, kamufluar, fshehur, justifikuar, relativizuar një defekt të jashtëzakonshëm. Domethënë kjo jo për fajt të Bidenit, sepse është një figurë shkëlqyer dhe me arritje të jashtëzakonshme në karrierën e tij, por për fakt të një entourazhi dhe një lloj elite cilës ai përket, që me të vërtetë vjen pikë të mëdha për aspektin moral dhe etik të kësaj gjë, sepse në fund nuk kuptoj po thua. Po sepse ai nuk ka qenë në kontroll të vetvetes, domethënë ati janë gjetur u gjetën pusulla vitin e kaluar ku i thuhet ktheu majës, ktheu djathës. Lexon promptin, në momentin s'ka promptin nuk gjatë. Domethënë duket që stafi i tij, ekipi i tij, njerëzit pas tij. Pra njerëzit nuk janë ballafaqur me votën, që nuk janë përballë transparencës, llogaridhënies. Ka dyshim që u fshi gjendja e Bidenit. Që do duhet ketë, se kjo është demokracia në fund fundit. Demokracia është ti merr privilegjet, por merr edhe përgjegjësitë edhe qytetarët njohin ty, mbajnë ty para përgjegjësisë. Duket që ai ishte faktikisht më tepër i robotizuar dhe i menaxhuar nga njerëzit vetë. Atëherë, kush po robotizonte dhe për cilat qëllime? Nuk e dim kush robotizon. Po ajo vetë fakti që ka ndodhur është mëshëm për demokracinë. Dhe fakti që po propozojnë që për 4 vjet të ardhshëm vijë njëri që sot ka probleme të tilla. Vjet ka pas probleme të tilla, ose parë vjet ka pas probleme të tilla. Pra në vetvete, edhe kjo tregon një degradim të demokracisë, sepse nga njëra anë kemi person i cili si mënyrë pa precedent është i dënuar, dy herë ka pasur tentativë për impeachment dhe ka sulmuar Kapitolin në mënyrë të paimagjinueshme për të refuzuar rezultatet e zgjedhjeve. Ka rezultatet e zgjedhjeve ka denoncuar vjet dhe kuftoi vet. Domethënë imagjinoni ç'a situatë dhe në kundër tij vendoset një figurë jashtëzakonisht e dashur për amerikanët, por që në fund fundit nuk ishin vetvetja sepse niveli i lartë i senilitetit e bënte jo autonom, dhe nuk ishte ai njeriu energjik. Domthonë ka pasur raste takoj ka shkuar nga afër, ka vizituar Kosovën, ai ishte super energjik edhe me një memorie, një mbamendje fenomenale. Mbante me detaje, ngjarje, zhvillime dhe duke qartë asaj që nuk ishte me njëjtin njerëz. Dhe pastu pas skandalit ndryshme këto lloj kjo gjithë u bë tepër e vështirë për të fshehur me. Pra ishte në mënyrë u zbulua që mbreti është lakuriq. E ndërkohë një pjesë e mirë e elitës liberale demokratike, liberale të Evropës, të Amerikës, është përpjekur ta maskojë këtë gjë. Duke i gënjur njerëzit duke thënë që mbreti është i veshur mirë e bukur të fitojë me Trump. Okej, ai që po thoni ju është që nuk utrohoq Biden, utrohoq entourazhin e tij. Jo, ka ardhur një moment ku presioni ka qenë i tillë, i papërballueshëm. Biden e di që është rrequr. Kjo është një gjë. Ju rasti si po e fituroni. Po, jo fakti që ai vrap nuk ka dalë vet me një herë. S'ka dalë akoma. Po prit një javë, dalë si vjen. Por një gjë kaq e rëndësishme. Duket qartë se që ata edhe mesazhin ka me gatu dhe me qendis, pasi kanë testuar në fokus grupe edhe në sondazhe se cilët janë fjalë më të përshtatshme për të thënë për të fituar garën, sepse këtu bëhet fjalë. Gara nuk është vetëm presidenciale. Këtu kemi një sfidë të madhe sepse kemi paralelisht midterm ku janë 545 janë mandate në pikpyetje, në cilën janë 46 janë për të sfiduar nga e para sepse janë tërhequr shumë kongresmen, pra përfaqësues të dhomës ulët dhe është 1/3 e senatit, 33 senatorë që prapë janë duke do votojnë. Pra këtu kosto nuk është vetëm për lëkurën e presidentit. Tu është i kosto e madhe për partinë dhe ai ndodh në Amerikë zakonisht, nëse ka një shtyrje në një krah, është shumë e vështirë që krahu ta marrë. Dhe pra është një sfidë e madhe në këtë aspekt, prandaj edhe partia është angazhuar në këto nivele. Dhe mënyra se si është bërë faktikisht. Domethënë kur domethënë u është bërë një tërheqje atëre kur s'kishte ku mbante, kur sistemi shqip neve nuk mbante më ujë pilafi, sepse e ka bërë Lyndon Johnson 60-të. Por ka bërë në primaret e para. Ka pasur një situatë konfliktuale. Ka qenë duke ndezur Washingtonin në protestat e mëdha pacifiste kundër luftës në Vietnam. Ka pasur dy sfidantë. Ka pasur nga një anë, ka pasur Robert F. Kennedy që ishte pra mi i marrës dhe presidenti jashtëzakonshëm, ka pasur edhe Jimmy McCarthy, dhe e ka dhënë drejtë në mars. Me fjalin vetë, e ka dhënë menjëherë, me një sens përgjegjësie, me edhe drejtë kaq vonë, është pa përgjegjshmërie, jashtëzakonshme, edhe Bidenit edhe tjerëve, sepse mundësia që në këto 4 muaj, me ndërtu i figurë të re, ose me gjithë dikeqë të zvëllësoj, është minimalë.
kanë ngel me Kamala Harris. Megjithatë, sepse është e pashmangshme, nuk kanë zgjedhje dytë. Flasim më pas për Kamala apo mundësitë e tjera, po ka patur një flitet pak me median amerikane që ka patur një rezistencë nga Biden për dorëheqje. Ai ka kërkuar informacione nga këshilltarët e tij, ka patur të shtunë një takim për të folur për sondazhet, sondazhet e popullaritetit, po edhe sondazhet për demokratët. Ati erdhi personi jashtëzakonshëm edhe nga njerëz të afërt. Nuk është se ai ka janë 3 muaj që sondazhet e nxjerrin në avantazh Trumpin, edhe performanca e kohës fundit vetëm pse ai thellohet gjë. Goditja fatale, pra Coup de Grâce, ishte patyshim boosti ose hovi i madh heroik që mori Trumpi, qofër martirizimin që u bë me goditjen, me atentatin e dështuar, qofte për mënyrën epike me cilën reagoi, se ishte me vërtet një mënyrë që befason, qofse për shembull nga një anë shikonin Bidenin që i reziston e ka frikë për gjithë gazetarëve, Trumpi gjen forcë shpirtërore të ngrihet në këmbë e të thojë luftoni akoma. Kjo një imazh në sytë e publikut është jashtëzakonshme, shumë domethënëse kjo gjë. Në ata që presin që ky njeri të drejtojë ushtrinë më të fuqishme në botë edhe të jetë në krye të Aleancës së Demokracisë. Që në këtë aspekt, ajo që thua se dha goditjen e fundit edhe bëri edhe hoqi çdo lloj kujvoke. Edhe pse ishin dashur zëra më herët, edhe pse ishin bllokuar fonde, por ajo që thua se vuri pikën mbi i ishte atentati i dështuar dhe hovi që mori Trumpi në popularitet, imazhi i martirizimit që ai solli me atë. Prandaj në këtë aspekt Bideni ka dhe ndërhej që ka shumë njerëz padyshim po biçin ta maskojnë ta zbusin duke thënë që është heroike apo jo, po tani pyetja shtrohet. Cili është motivi i vërtet? Prandaj janë duke testuar ata. A ka qenë ai është mosha apo ai mosha ka goxha kokë që po tregon senilitetin? Cili është motivi i vërtet? Okej, okay, do të pranoj, sepse në fund fundi që se pranon që ai është më i paaft, nuk është më i aft, më ndjek. Nëse ai është i paaft me debatu edhe me mbajt debatet elektorale, pse që nga i aft ai me mbajt peshën në rend të shtetit më të fuqishëm të botës. Pra, kjo mund të jetë një arsye. Pra, këtë aspekt është vërtet lashje të hidhur. E gjithë kjo që ndodhur me demokracinë amerikane, lëgë lashje të hidhur. Media amerikane është pamëshirshme kurdo. Le të shohim një kopertinë e cila më pëlqeu shumë për gjetjen gazetareske. Regjia më e pak New York.